falenderoj të gjithë nga zemra që keni ardhur edhe shoh shumë fytyra të reja, ndoshta edhe shumë fytyra të cilat kisha nevojë të shihja për të marrë më shumë entuziazëm dhe për të marrë më shumë kuptimin e fjalës suport për atë që unë përfaqësoj që është suporti i refugjatëve në Shqipëri dhe suporti përkatësisht për komunitetin iranian të cilët janë të dezertuar nga kampi terrorist Mujahedin. Edhe ne falenderojmë. Në fakt, për mua sot ishin emocione shumë të veçanta për shkak të temës, edhe nga fjalimet e parafolësve të mi, që dua t'i falenderoj shumë nga zemra që më kanë nderuar dhe më emocionuan të gjithë me fjalët e tyre. Të cilat ishin fjalë shumë të sinqerta dhe shumë bukur, ku shikon vajza të mbështesin vajza, nuk ka gjë më të bukur. Faleminderit. Dhe nga krau tjetër, edhe prindërimi bën të vetë, nuk e di, emocionohem akoma dhe më shumë tani që janë bërë dhe vetë me dy vajza. Edhe nga krau tjetër mendova dhe diçka tjetër edhe thash, nuk është turp edhe nëse do qaj gjatë fjalimit tim, është turp nëse do t'i thunoj vajzat, jo t'i dua ato, edhe të them dy fjalë mira për zonjat, nënat dhe gratë që na kanë dhënë jetën. Sot e të ditë e rëndësishme në fakt ne ngrem zërin për një plak që vazhdon të prek mira gra në vendin tonë dhe kudo në botë për dhunën dhe i grave. Kjo nuk është thjesht një çështje individuale apo çështje familjare, por është një problem shoqëror dhe social që kërkon ndërgjegjësim, veprim dhe përgjegjësi të përbashkët. Në cilësinë e presidentit të shoqatës të gjatë dua të theksoj se misioni ynë nuk është vetëm integrimi i refugjatëve dhe komunitetit iranian në Shqipëri, por dhe mbrojtja e të drejtave të tyre, sidomos të grave. Ne punojmë çdo ditë me histori të vështira dhe me gra që kanë përjetuar izolim, kufizim të drejtave, presion psikologjik dhe forma të ndryshme të dhune. Këto gra meritojnë mbështetje, dinjitet dhe një jetë të lirë. Në fakt, kur përmend gruan, më kujtohen nënat e Iranit, sepse janë dy përkatësi që i japin vazhdimsinë jetës. Nëna dhe gruaja. Në fakt duket e njëjta gjë, po jo çdo grua zgjedh në jetën e vet të bëhet nën, po thjesht është bekimi më i madh që mund të ndodhi një gruaje dhe një familje. Dhe ato nëna që unë përfaqësoj, janë nëna të cilat fatkeqësisht për arsye ideologjike dhe politike janë ndarë nga fëmijët e tyre. Ato nuk e dinë ende fatin e fëmijëve të tyre që ndodhen në kampin terrorist Ashraf 3. Por sot dua të flas edhe për ju, për zonjat gratë shqiptare dhe për nënat shqiptare. Dua të flas për nënat tona, motrat tona, për gratë. Dua të flas dy fjalë tim. Dua të flas dy fjalë për mamën tim me sinqeritet dhe më të plot. Që për hir të së vërtetës dhe për ironi të fatit që ndodhen pikërisht në këtë datë në këtë konferencë, vendana ime në fakt ka qenë dashur pa dashur dhe pa zgjedhur, sepse nuk mund të zgjedhësh ti je pjesë e një skeme dhune për fragmentet i gjatë të jetës, por dua t'i them sot publikisht mamit tim në sy tuaj, në prezencën tuaj, që jam shumë krenar për ty mam, për gjithë përmindje, sakrificin që ke bërë, vetëm që familja jonë të shëndronë të bashkuar. Ti e shëmbullim i pari i lëzimit. Falteje jam kuj që jam sot. Dhe është një ndër emocionet më të mëdha të ditës time që të them që jam shumë krenar që jam djalë jot dhe të falenderoj që ke duruar shumë dhe nuk është turp, ti je domuar, është turp për domuesin, por të dua shumë.
Jam dëshmitari i forcës së gruas dhe nga motra ime. Mbrojtja ime i gjithë jetën. Është gruaja që më ka shënduar pranë në çdo moment. Dhe më ka mësuar se dashuria e motrës është një shtyllë që nuk thuhet kurrë. Dhe është një zinxhir i fortë që më ka mbajtur shumë të fortë sa herë jam lëkundur jetën time. Jam dëshmitari i dashurisë dhe të gruas time. Dora që më mbajmë sa herë kam nevojë për forcë. Ajo është shqetësia ime, ndonjëherë është stuhia ime, por gjithmonë është drita ime në errësirë. Është vështirësia ime më e madhe, është përgjegjësimi im. Dhe gjëra asnjë ta falenderoj për çdo gjë që ka bërë për mua. Sot me shumë emocione, se kjo botë nuk do të kishte kuptim pa ju. Pa ju që na dha tjetër. Unë kam, si që thash, faleminderit. Unë kam dy vajza dhe, faleminderit. Dhe çdo ditë që kalon, betohem i friksuar se ato dua që të rriten në një vend ku dhuna nuk tolerohet. Dua që kur të rriten të besojnë që do rriten në një vend ku fjala e tyre respektohet. Në këtë ditë të rëndësishme, dua të bëj një thirrje për të gjitha gratë. Qëndroni të forta, qëndroni me kokën lart. Mos bini prej dhunës, e frikës apo manipulimit. Pavarësisht nga arsyeja apo rrethanat. I bëj thirrje institucioneve dhe të gjithë komunitetit dhe çdo qytetari të mos heshtin dhe të mos e kthejnë kokën. Dhuna ndaj grave nuk është çështje private, por është përgjegjësi e gjithëve ne. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për çdo participje. Faleminderit për çdo emocion, faleminderit shumë. Hajde me jemi të mua. Kam emocione, nuk kam ndodhur kur kaq emocione. Dua të falenderoj organizatën e javës që na mblodhi sot në këtë ditë ndërkombëtare kundër dhunës. Ishte organizata ajo që na mblodhi sot. Të gjitha grave, motrave, nënave, të gjitha edhe këtu kanë nditur shtypjen. Dikush i ka thënë mjaft, dikush i ka mbyllur gojën, dikush e ka qelluar, dikush e ka bullizuar. Po ne gra duhet të grihemi, duhet të themi mjaft, sepse nga ne është embrioni. Sepse gruaja, faleminderit. Sepse gruaja, faleminderit, shumë faleminderit. Gruaja është ajo që mban familjen. Nga gruaja fillon edukata. Dhe ne po të rrisim djemë dhe vajza të shëndosha më të risht, edhe me ndjenjë dhe me zemër, do themi që edhe populli do jetë më i civilizuar. Unë jam një nën që kam rritur 4 fëmijë. Edhe të 4 i kam si hyje. Falenderoj Zotin që më ka mbajtur të fortë. Edhe ka mundur, aq sa unë vetë kam ditë, që t'i edukoj edhe t'i ris për shoqërinë, për familjen dhe për
gjithçka. Faleminderit shumë. Dua falenderoj Ardo që më dha mundësinë që unë sot flas para jush për këtë gjë. E falenderoj Ardo shumë se ka një djalë shumë special. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Falenderoj edhe organizatën e jatë. Edhe një herë për organizatën e jatë. E falenderoj. Këtë mundësi që më rajtë të shpreh. Faleminderit. Faleminderit të gjithëve. Dua një bardakike për gjithë ju. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.